18 tetor, ngriuni për vendin tuaj. Shestikov ishte diplomati sovjetik, i cili ka qenë pjesëtar i grupit kriminal i McGonigal, në datën 16 tetor ka pasur sentencën në gjykatën e Manhattanit. Kur është arrestuar McGonigal, është arrestuar dhe ishte diplomati sovjetik Shestikov, i cili ka bërë lidhjet midis McGonigal dhe një oficerit inteligjencës ruse, Fokin, vajzën e të cilit McGonigal i siguroi një bursë për në Akademinë e Policisë në New York. Kjo tregon qartë që dosja është rihapur për grupin e McGonigal dhe ka shumë gjasa që mbas dënimit me burg për Shestikov do të ketë ridënim për McGonigal, por kjo nuk shpëton dhe antarin tjetër të grupit, Nezaj, i cili i ka dhënë $225,000 cash McGonigal dhe i akuzuar për lidhje me qeverinë shqiptare. Kjo është në sentencën ndaj McGonigal. Trump ka një listë me armiq. Listë me armiq ka pasur edhe Nixon, por ishte sekrete. Kurse Trump e lexon me zë të lartë listën e armiqve të tij, duke i dhënë haptas urdhër prokurores përgjithshme në Departamentin e Drejtësisë për të arrestuar njerëzit që janë tek lista e armiqve të tij. Tek 10 njerëzit është dhe McGonigal, Trump e ka thënë disa herë, dhe siç ja kam thënë, në qeli është marrë në pyetje të paktën 3 herë nga funksionarë të lartë të Departamentit të Drejtësisë. Ligjërisht nuk e ndalon askënd presidentin Trump që të orientojë Departamentin e Drejtësisë. Ka qenë një lloj qasje ndryshe mbas skandalit të Nixonit, kur presidenti dhe Shtëpia e Bardhë nuk i jepte urdhra ndaj Departamentit të Drejtësisë dhe prokurorit përgjithshëm. Prokuroria e përgjithshme, Bondi, do të mbajë vetë përgjegjësinë nëse ka shkelur ligjin kur të largohet nga detyra, sepse kutia e Pandorës është hapur. Në listën e armiqve të presidentit Trump është dhe George Soros. Ndaj tij, ndaj financimeve të parave të zeza të tij, ka filluar një hetim tek Departamenti i Thesarit. Rama, i cili njihet për lidhjet e hershme me Soros, me djalë vajzën e tij, ka filluar të bëjë disa lëvizje, siç është rasti që nuk ka kaluar në parlament atë ligjin e prindi 1, prindi 2, një nga ligjet më të turpshme për një vend me tradita siç është Ballkani. Por gafa e tij, kur u tallë rënd me donin e madh, do t'i kushtoj shtrenjtë. Trump po hakmerret ndaj armiqve të tij politik. Bill O'Reilly thotë që a është hakmarrje apo është vënje e drejtësisë në vend. Folëm për padin ndaj ambasadorit John Bolton, të cilin e kisha përpara një jave në Focus. Wall Street Journal, gazeta e vetme e madhe e djathtë amerikane, pronar ka Murdoch, i cili është pronari Fox News gjithashtu, ka një editorial ku thotë që Bolton është patriot. Mbastisja e FBI-t, shkruan Wall Street Journal, ndaj ish këshilltarit sigurisë kombëtare, e bën më të qartë se suksesi i mandatit dytë për presidentin përfshin ndëshkim. Kundërshtimi i Donald Trumpit është një biznes i rrezikshëm, por puna mund të jetë po aq rrezikshme. Pra, po të punosh për të, do të kesh probleme. John Bolton ka një akt pazi për keqpërdorim të dokumentave të klasifikuara. Një njëri e madhe, në mënyrë sekrete, në Maryland, e paditi zotin Bolton 8 akuza për transmetim të informacionit të mbrojtjes kombëtare dhe 10 akuza për ruajtje të informacionit të tillë. Akuzat lidhet me shënimet e një koshme të ditarit që Boltoni mori gjatë kohës tij në Shtëpinë e Bardhë të Trump. Ata pretendojnë se zoti Bolton shkroi shënime ditari dhe më pas ja transmetoi ato në 8 raste individit 1 dhe individit 2, të cilët janë gruaja dhe vajza e tij. Asnjëri prej tyre nuk kishte leje për të trajtuar materialet klasifikuara. Megjithse akt akuza nuk pretendon
se ata e keq përdorin atë. Zoti Bolton ka të drejtë të pretendojë se kishte të drejtë të mbante një ditar bazuar në kujtesën e tij për të shkruar një libër ndodhi. Këshilltari Jimmy Carterit në Këshillin e Sigurisë Kombëtare, Zbigniew Brzezinski, të cilin kam pasur fat të takoj, mbajti shnime të gjëra ditarit që informuan kujtimet e tij për librin Pushteti dhe Parimi. Aktakuza i jep shumë rëndësi faktit se informacioni për të cilin akuzohet, që ka keq përdorur zoti Bolton, nuk u shfaq në librin e tij, pasi drafti u shqyrtua nga Shtëpia e Bardhë. Por procesi i shqyrtimit ekziston për të mbrojtur sekretet kombëtare. Dhe zoti Bolton ju nënshkrua vetë këtij procesi. Prokurorët do të duhet të vërtetojnë se zoti Bolton dinte se shënimet e tij ditarit përmbanin sekrete kombëtare në vend që të ishin kujtime që do t'i nënshtroheshin shqyrtimit përpara se të bëheshin publike. Prokurorët gjithashtu japin shumë rëndësi detajeve se një llogari personale emaili e zotit Bolton u hakua nga Irani. Por zoti Bolton tha se ja zbuloi këtë FBI-t dhe punoi ngushtë me byron, ndërsa ajo kërkonte të kundërshtonte përpjekjet iraniane për të vrarë zotin Bolton. Gjithashtu edhe sekretarin e shtetit Pompeo. Nuk ka prova në akt akuzë se Irani përdori informacionet e emailit për të dëmtuar SBA-n. Teherani donte ta vriste zotin Bolton dhe zoti Trump e tërhoqi mbrojtjen e tij këtë vit. Bolton tha në një deklaratë të njëjtën se libri im u rishikua dhe u miratua nga zyrtarët e dur dhe me përvojë në fushën e autorizimit të karrierës. Kur emaili im u hakua në vitin 21, FBI u vu plotësisht ndjeni. Në 4 vitet e administratës më pashme, nuk u ngritën kur akuza. Pastaj, thot Bolton, erdhi Trump 2, i cili më shëron atë që kreu i policisë sekrete të Stalinit dikur tha: "Më tregoj njeriun dhe unë do të tregoj krimin." Nuk ka dyshim se motivi themelor për këtë ndjekje është hakmarrja. Presidenti e ka vënë në shënjesër Bolton të paktën që nga viti 2020, kur Bolton shkroi librin e tij. Ai publikoi sasi të mëdha informacionit të klasifikuara. Kjo është e paligjshme dhe për këtë shkon në burg, pa të thënë zoti Trump. Por libri i zotit Bolton ishte rishkruar dhe miratuar për botim nga Alan Knight, zyrtari i Shtëpisë Bardhë, në atë kohë përgjegjëse për verifikimin e librave të tillë. Zoti Trump, shkruan Wall Street Journal, u dërbua dhe ndihmësit e Shtëpisë Bardhë kaluan orë të tëra me zonin Knight, një ekspert e klasifikimi, duke ushtruar presion që të thoshte se informacioni i klasifikuar ishte përdorur në libër. Ata nuk patën sukses. Departamenti i Drejtësisë i Biden nuk e ndoqi çështjen, por FBI i Trumpsit bastisi zyrën dhe shtëpinë e zotit Bolton ngushtë. Avokati i zotit Bolton, Lowell, tha atëherë se një shqyrtim objektiv dhe i plot do të tregojë se asgjë e papërshtatshme nuk është ruajtur ose mbajtur nga ambasadori Bolton. Ai shtoi se këto janë lloje të dhëna të zakonshme që do të mbaheshin nga një zyrtar me karrierë 40 vjeçare. Bolton ka mbajtur poste të larta në departamentin e shtetit, si në sekretar shteti, ambasador i SBA-s, këshilltar i sigurisë kombëtare dhe asistent i prokurorit përgjithshëm. Por, siç thuhet dhe nga New York Post, një gazetë tjetër e djathtë, pronë e Murdoch, edhe në qoftë se gjykata do ta gjente fajtor zotin Trump, ai nuk do të paguante shtrenjtë, sepse kjo ka ndodhur me ish këshilltarin e sigurisë kombëtare Sandy Berger, i cili kopjoi materiale sekrete nga arkivi dhe u kap, apo me ish drejtorin e CIA-s generalin Petraeus, i cili dha materiale sekrete dashurës së tij për botimin e një libri. Të dy ata u dënuan me kusht dhe me një gjobë, por më shumë është një përpjekje për të turpëruar ambasadorin Bolton. Askush nuk është mbi ligjin. Por ka pas
një lloj qasje nga Departamenti i Drejtësisë që profesionistët vendosin. Në rastin e ish-drejtorit të FBI-t Comey, është emëruar një ish-miss, avokate private Trump, e cila ka qenë avokate për siguracionet dhe nuk ka idenë se si kryhet një ngritje akuze kriminale. Në rastin e Boltonit janë 2 prokurorë profesionistë dhe Casey çështja është më e fortë. Natyrisht që Trump po e drejton Amerikën ka një president si Harry Potter me fjalë magjike. Pra, përdor që unë kam të drejtë, këtë ma jep kushtetuta dhe në gjykatën supreme ka fituar. Trump, siç ja thash, dje dhe pardje, drejton me mënyrë autoritare, ndaj dhe Bill O'Reilly do thoshte që është mbreti i arrogancës, tërësisht ndryshe nga Bideni i përgjumur, por dhe nga Obama eloquent dhe në duke intelektual dhe i ndrojtur. Natyrisht që Trump është populist dhe ka një mbështetje të madhe nga MAGA. Në arenën ndërkombëtare, edhe pse e majte e portretizon si njeri që nuk ka lexuar kur, nuk ka idenë e rendit botror të diplomacisë, mënyrës se si bëhet politik, ai jo vetëm që uli në tryezë Milokovskin, ky është mbiemri real i Netanyahu, por këtë radhë grumulloi bashkë të gjithë arabët. Nuk ka ndodhur më parë me presidentët e tjerë. Mënyra se si po luan me lajka me Putinin, mbase mund të sill të njëjtin rezultat si në Gaza. Ai që është më i zhgënjur është ish aktori Zelenski, sepse nuk Zelenski si dhe Macron, lideri i Izraelit, të gjithë ta liderët e mëdhenj nuk e kuptojnë dot retorikën e Trumpit dhe politikat e projektit 2025. Ata që kontrollojnë zotin Trump janë pikërisht truri Heritage Foundation, që ka politika të shkëlqyera. Retorika e Trump lëviz me mungesë fokusi. Hodhi granatën e rastit që do t'i jap raketat Tomahawk Zelenskit, çka do të çonte luftën në një nivel tërësisht tjetër, dhe Zelenski u zhgënjye kur erdhi në shtëpinë e Bardhaj. Jo. Ai ka kërkuar që të dytë ndalojnë aty ku janë, pra kjo e bën fitues Putinin me mbajtjen ato zonave që ka marrë, zonat që flasin rusisht, por nga ana tjetër edhe Zelenski që i ka qëndruar në ato zona që nuk kërkon të jap, por sipas ka rreth 1 milion të vrarë dhe të plagosur nga rusët dhe 400.000 të vrarë dhe të plagosur nga ukrainasit. Shifra shumë të mëdha. A janë reale? A janë të fryra? Natyrisht që Ukraina ka pësuar dëme shumë të mëdha, miliarda dollar. E ndërkohë Trump duket sikur është spostuar nga problemet e brendshme në Amerikë, do të ketë një protest të madhe në të gjithë Amerikën jo të mbretër, duke konsideruar Trumpin, i cili kërkon të sillet si mbret, edhe pse thotë që unë nuk jam mbret, por ka thënë që nëse ndonjë vend evropian kërkon të më dërgojë në një kurort të art, le ta vjerë. Kjo është retorika, mënyra se si flet zoti Trump. E kam thënë, mungesa e fokusit me Twitterit skandaloze, por politika këtu brenda është mësuar me të. Është ekstrem. Ndërkohë që kërkon të arrestojë armiqtë e tij politik, ka falur një figurë të ulët si Santos, i cili ishte kongresmen republikan mashtrues, që kishte mashtruar me miliona dollar, u dënua me 7 vjet burg, mbas 3 muajsh Trump ndje e ka falur. Dhe i ka shkaktuar miliarda dollar dëme thesarit, duke falur biznesmen që kanë kryer mashtrime financiare. Natyrisht me donacionet tek fëmijët e tij të llastuar, janë miliarda dollar. Duke falur dikë që është në burg, që ka bërë mashtrime financiare, skema Ponzi, dhe duhet të paguaj miliona dollar, këto hikin. Pra Trump, edhe pse mbështetet nga ajo klasa e mesme, punëtorët
të bardh duket se po punon kundër tyre. Një nga efektet më negative të është politikat e tarifave me Kinën kanë krijuar që të goditet fort sektori prodhimit të sojës. Janë fermer ultra djathtë që kanë votuar për Trump. Dëmi është rreth 20 miliard dollar. Kina ka ndaluar të blejë prodhimin e sojës amerikane, por Trump thotë që nga ato tarifat që kemi marrë me miliarda dollar, do të heqim 20 miliard t'ju japim fermerëve. Nuk na ndihmon kjo, thonë fermerët. Sepse po të humbësh një klient si Kina, ke marrë fund. Natyrisht që politikat ekonomike ti drejtohen nga personi kryesor i projektit 2025. Kanë gjetur momentin e mbylljes qeverisë, shutdown, dhe kanë pushuar nga puna 4.000 vetë. Më parë ka ndodhur që kur bëhet mbyllja e qeverisë, nuk paguhesh dhe kthehesh përsëri. Këtë radhë, ato projekte që kanë qenë projekte të mbështetura nga demokratët, you're out. Mendohet që të shkarkohen përfundimisht 10.000 punonjës të administratës së fryrë federale amerikane. Në mbylljen e qeverisë është era 4 që këndodh me Trump. Trump nuk është diplomatik, nuk di si të bëhet politika sipas establishmentit, po këtë rast faji është i demokratëve. Me një senator i cili gjithmonë vjen te poshtë, Schumer, kërkojnë të tregojnë që ne jemi të fortë kundra zotit Trump. Nuk janë. Kërkesat e tyre janë absurde. Trump nuk do të firmos kurrë që të jepet siguracion shëndetësor për 15 milion emigrantë paligjshëm. Never. Dan. Dhe Trump vazhdon që me retorikën e tij të mbajë të lidhur magën kundër transgender, kundër woke, kundër DI. Kishte në zyrën e tij Bocelin, i cili këndonte për Trump, ka dëshirë ta lajkatojnë, por ishte ajo që ringrit edhe një herë Kolombin, Christopher Colombin, të cilin donin të hiqin edhe statujën në New York. Trump ditë prek tek votuesit. Ndërkohë që është ideja që perpendikuli sa më ekstremisht të shkojë djathtas, kur të kthehet majtas, rreziku është që të sjellë një kortez afrikano-amerikane në New Yorkut, ultrakomuniste. Meghan Kelly, Fox News, dikur ka thënë që nëse ajo hyn për presidente, unë do të hyn ngarë. Dhe një lloj Erion Velie ka dalë kandidat për bashkinë e New Yorkut. E quan veten socialist, ide komuniste, për plasje madhe me zotin Trump. Natyrisht që në New York liberalët demokrat kanë vota më të mëdha. Ai ka dalë me teza falas transporti, dyqane shtetërore të bashkisë për ushqime, falas kopshtet, free, por atë që ka ide që këtu nuk e një njëri, do të fus modelin e strehimit të Vjenës. Në Vjenë 75% e banesave janë pronë e bashkisë ose me investimet bashkisë, dhe Vjena ka qirat më të lira në Europën perëndimore dhe gjithë Europën. Sistem që mund të realizohej edhe në Shqipërinë, nëse do të kishim një lloj mamdani si në New York. A do të fitoj? Shanset janë shumë. Por përplasja do të jetë me Donald Trump. Menjëherë qeveria federale ka bllokuar shumë projekte në këto qytetet blu dhe shtetet blu. Janë bllokuar miliarda dollar për një stacion të ri metroje në New York, në Chicago. Pra Trump kërkon të përdor forcën e tij. Presidenti ka një forcë shumë të madhe. Dhe nëse shikon që Trump po shkon kundër miqve të tij, ndaj ish drejtorit të FBI-t, ndaj John Boltonit, ndaj ish prokurorit të përgjithshëm, do të vazhdoj me Soros, me McGonigal, do të zbrestet ish drejtori CIA-s. Por po të kthehesh në histori, nuk është rasti i parë. Ja u thash që listë armiq ka pasur Nixon, nuk e bën dhe publike. Trump e bën. Por Teddy Roosevelt, presidenti më i madh amerikan për mua, ka qenë më i ashpër dhe më i egër se Trump me armiqt. Të dilje kundër Morganit dhe Rockefeller
ishte diçka e pa imagjinueshme të shkatroje monopolet. Dhe Teddy pat marrë edhe çmimin Nobel se ndikoi në mbylljen e një lufte në atë kohë. Japonezëve, rusëve, gjithashtu dhe në Filipine. Trump nuk e ka fuqinë intelektuale të Teddy Roosevelt, por hakmarrja për shpagim duket se është e njëjtë. E kam thënë që ai ngjason me Jackson dhe Teddy Roosevelt. Më mirë me armiqt, më keq me miqt ishte Jackson. Jackson ishte i egër. Jackson i thristen në duel për të vrarë, nuk pranonte. Trump nuk shkon deri atje, por deri tani e ka vënë të nënshtruar Senatin, Kongresin, median. Median e ka shkatruar median e majt. Me gjyqje, miliona dollar, ndryshimin e pronarëve, të cilët orientojnë mos shani donin, mos e mërzisni donin. Emisioni më i madh amerikan, 60 Minutes, i majt, ka orientime të reja, është hequr producenti ekzekutiv, figur ikon, mos mërzisni donin, mos e shqetësoni. Dhe Time, revista, nxori një fotografi ku dilte qafa e tij shëmtuar pa flokë dhe ju çmëm. Ndaj, ata që janë rreth e përqark nuk duan ta mërzisin, e lajkatojnë. Imagjinoni ta kishte parë atë video tallëse të Azerbajxhanit, Surrelit, se çfarë sharje do të kishte median sociale, por kur nuk po fal këto figura të larta ndaj të smurit e Europës Juglindore, do të jetë më i ashpër. Në mos ai, ata që janë rreth tij, Miller and Company. Rama e ndjen që është tejet i izoluar, e meriton. Ku do në Shqipëri?